Jemi këtu në transmetim të drejtë për drejtë për pjesën sportive, siç ja premtuam dhe telefonuesit të fundit, dhe nuk mund të jetë askush tjetër përveç Alfred Guraj, i cili na sjell panoramën e asaj që ka ndodhur këtë fundjavë në Shqipëri, por edhe në kampionatet kryesore europiane. Alfred, mirëmëngjes, mirëserdhë. Mirëmëngjes, Flavio, mirëseqej. Tani do e fillonim nga Tirana-Vllaznia, do ta fillojmë me Teutën për t'ju përgjigjur sigurisht të shqetësimeve të telefonuesve tanë. Dhe pyetjen po bëj shumë thjesht, po shesin ndeshja apo kaq është akati i futbollit tonë? Këtë të parën nuk mund të apohojmë, edhe pse normalisht të gjithë mund të mendojmë diçka të tillë, por pa tjetër, po dhe di një shprehje që nëse duket ashtu dhe nëse mban ashtu erë, është ashtu? Ndoshta është rasti konkret i Teutës. Gjithsesi, për te çdo batute, natyrisht Teuta këtë sezoni nuk është ajo që i mësoj të gjithë tifozët apo gjithë neve që merremi me sportin apo me futbollin në veçanti. Është një Teut krejt tjetër, pavarësisht se nuk ka shumë ndryshime se i përket organikës për bërjes. Natyrisht një emër shumë i rëndësishëm i sezonit të kaluar, një apo dy nëse mund t'i themi mungojnë, kapiteni Renato Arapi. Këtë vit nuk mungon Arapi, por mungon vetëm në fushën e blerë, pasi është pjesë drejtuese e Teutës, ndërkohë që emri tjetër që ndoshta le ta themi por bën atë diferencën është padyshim Devi Bregu, lojtari lider i sezonit të kaluar, i cili këtë sezon nuk luan me Teutën. Dursakët e nisën sezonin jo në mënyrën e dur, patën ato tronditjet, nëse mund t'i cilësojmë të tilla, largimi i trajnerit Edi Martini, më pas emërimi i Arapit në kryet e stolit Dursak, më pas sërish rikthimi i Martinit pas një periudhe më zgaboj 2 apo 3 javore, por edhe lëvizjet të tilla duket se nuk ndryshuan asgjë. Dhe diçka të tillë e konfirmoi edhe humbja 2 ditë më parë, një ditë më parë në fakt ndaj Kastriotit. Trajneri Martini është shprehur pas ndeshjes se kemi shumë probleme të theksuara, sidomos në repartin e mbrojtjes, ku sezonin e kaluar, nëse fola pak më parë për Bregun si lider i kësaj Teute, i asaj Teute kampione, pa dyshim që një merit shumë të veçantë sezonin e kaluar pati edhe mbrojtja, pasi kujtojmë që pjesën më të madhe të, sidomos në dy fazat e para, Teuta i mbyllte ndeshjet në barazim dhe në barazim pa gola, flas për sezonin e kaluar, dhe kjo natyrisht ishte edhe për merit të mbrojtjes. Okej, sulmi kishte atë përgjegjësinë e vet, pasi duhet të shënonte, por nga ana tjetër edhe mbrojtja kishte një merit shumë të veçantë për shkak edhe të atyre rezultateve 0-0. Në Itali theksojnë shpesh që mbrojtja të fiton kampionatin dhe diçka të tillë e tregoi edhe Teuta sezonin e kaluar. Diçka që nuk po e tregon në sezonin aktual, aq më tepër në përballje si ajo e djeshme ndaj Kastriotit, një ekip me gjithë respektin, por që është në fundin e tabelës, një ekip që lufton për mbijetesë. Dhe po ashtu edhe Ignatia në sfidën e fundit të vitit 2021. Pra dy humbje të Teutës përballë dy kundështarëve që siç duket edhe nga tabela luftojnë për mbijetesë, por që me këto disfata duket se edhe Teuta pak na pak po i bashkohet këtyre ekipeve, pasi tashmë diferenca me Ignatian është vetëm 4 pikë dhe 3 pikë është ajo me Dinamon e vendit të 8, që duhet theksuar nuk e ka zhvilluar ende sfidën e javës së 16, pasi do të luaj me u tregove pra kuksi. Diplomatik në përgjigjen tënde dhe sigurisht periferik e vlerësoj këtë Alfred, ndërkohë tek Tirana-Vllaznia pati një panoramë që duket se nuk ishin dash politikisht korrekt me njëri tjetrin palët. Në fakt ajo që duhet ishte një ndeshje, le ta themi shembull e kampionatit ton, e cilësisë futbollit ton. Pikërisht për cilësinë flas dhe spektaklin që duhet të dhuronte në fushën e lojës. Ky fundit jo se mungoi në fushën e blerë, por nuk mungojnë edhe shfaqjet e shëmtuara në shkallët e stadiumit Air Albania. Duket sikur Air Albania, përveç se stadiumi më modern në vendin tonë, duket se është kthyer edhe në një arenë betejash për tifozët, pasi çdo ndeshje që zhvillohet natyrisht në këtë stadium, në këtë impiant zhvillohen ndeshjet më të rëndësishme të çdo jave në Abisnet Superiore. Çdo javë sikur fundoron. Çdo javë duket se stolat e stadiumit Air Albania përfundojnë në fushën e blerë. Nëse i hedhim një sy të shpejt komisionit të disiplinës pas çdo raundi,
për çdo ekip që luan, sidomos për ekipet price, por edhe ato udhëtuese, varësi të sjelljes së tifozëve, ka dënime me gjoba pra, për të paguar pikërisht dëmshpërblimet dhe ato, le ta themi, pasojat që lënë tifozët në shkallët e stadiumit Air Albania. Kështu ndodhi edhe në sfidën e dy ditëve më parë mes Tiranës dhe Vllaznis. Mm-hmm. Siç e theksova, ishte një ndeshje e bukur në fushë, por e shëmtuar në shkallët e stadiumit, sidomos gjatë pushimit të mes dy pjesëve. E kuptoj. Ku një provokim, nëse mund ta cilësojmë të tillë, i disa tifozëve Bardeblu solli edhe irritimin e miqve shkodran, të cilët u kundërpërgjigjen duke thyer stolat, por edhe duke le ta themi kundërshtuar rivalët e tyre në shkallët e stadiumit dhe duke hedhur ndaj tyre pikërisht stolat e thyer. Duhet të theksuar edhe një fakt mjaft interesant se kjo ndeshje ishte edhe si një pik apo si një ndeshje eksperimentale ndaj nga UEFA për të testuar pikërisht sigurinë e stadiumit Air Albania, pasi kujtojmë se në këtë stadium në muajin maj zhvillohet edhe finalja Ligës së Konferencës, kompeticionit më të ri të UEFA-s. Edicioni i parë, finalja e parë zhvillohet pikërisht në Tiranë dhe në nisje të këtij takimi pikërisht UEFA dhe Federata Shqiptare e Futbollit kërkuan që të eksperimentoni sa i përket mënyrës së hyrjes së tifozëve, sigurisë pra në stadium, duke sjell edhe në një farë mënyrë edhe irritimin e tifozëve pasi në hyrje të çdo pike të stadiumit u kërkuan karta të identitetit. Miqës kërkuan dhe green pasin të tifozëve, besoj deri në maj ndoshta nuk i dihet. Por e theksova ishte një ndeshje në lupën e UEFA-s sa i përket sigurisë, por shkoi ashtu si shkoi. Performojmë më mirë. Në përgjithësi, sa herë që jemi në vëzhgim duket se i kalojmë edhe pritshmëritë që kemi vetë ne. E kuptoj. Ndërkohë, sa i takon se panorama që do të jetë në zhvillim dhe sigurisht kampionati shqiptar nuk mund të ketë një prijes apo një udhëheqës zakonisht, se nuk merret vesh se si ndryshon. Do doja të spostoheshim në kampionatet kryesore europiane dhe kam përshtypjen duhet ta fillojmë pashmangshmërisht me deshtash Interin me kampionatin italian. S'ka gjë, nisim edhe nga Interi pasi është ndeshja e fundit që është zhvilluar pikërisht mbrëmjen e djeshme në Serie A italiane, ka barazuar në transfert ndaj Atalantës 0-0 në fakt. Se ekipi fort Atalanta. Ka qenë një ndeshje përtej nivelit mesatar, ndoshta mund t'ia përafrohet një ndeshje të bukur, ndeshje sigurisht pa gola, me grind. Në fakt kam shtypjen më tepër se sa mangësitë e ekipeve mund ta quajmë edhe për shkak të cilësisë nga të dyja palët, pasi rasti përshënim ka patur mjaftueshëm, në disa raste ka qenë portierët shpëtimtar të portave respektive, por natyrisht kur bëhet fjalë për një ndeshje ku luan vendi i parë me vendin e katërt, aq më tepër një Atalant që e din sezonet e fundit ka qenë një ekip me paraqitje konstante shumë të mira, i ka krijuar probleme gjithmonë ekipeve të mëdha edhe gjatë këtij sezoni, sidomos në fazën e parë, ka qenë ekipi që edhe e ka bërë diçka të tillë në transfert, i ka zhvilluar ndeshjet e fazës së parë ndaj ekipeve të mëdha pothuajse të gjitha në transfert dhe duke marrë pikë shumë të rëndësishme, duke marrë fitore, ka rrahur Juventusin në transfert, po ashtu Romën në fazën e parë. Po. Dhe Interi në fazën e parë në Milano barazoi vetëm 2-2, që tregon se Atalanta është një ekip që realisht e meriton atë pozicion që ka në renditje dhe diçka tillë e tregoi edhe në sfidën e mbrëmshme. Ishte një sfidë aq e rivalizuar, sa që ka marrë edhe komplimentet e ekipeve rivale, një prej tyre ka qenë edhe Napoli, që pas përfundimit të ndeshjes, në rrjetet e saj sociale, Instagram apo Facebook, i ka bërë komplimentet të dyja skuadrave për lojën, grindën e treguar dhe spektaklin në fushën e lojës. Megjithatë, duhet theksuar se edhe pas këtij takimi, Interi vazhdon të mbetet në krye, edhe pse mund ta humbas kreun pikërisht në mesditën e sotme, pasditën e sotme, nëse Milani arrin të fitojë ndaj Specias. Specias. Pikërisht Interi ka dhe një ndeshje më tepër. Ndeshje prestigji të lartë kjo për Milan. Në fakt në letër është një ndeshje më së kalueshme, çka do të thotë se Milani mund ta marr përkohësisht ndoshta vendin e parë, pasi kujtojmë që Interi ka një ndeshje tjetër për të zhvilluar, pasi nuk ka zhvilluar sfidën e javës së 20 ndaj Bolonjës, sfidë e cila u shtyp për shkak të infektimeve në klubin Emilian. Specia në vendin e 16, Milani në vendin e 2. Në fakt renditja është interesante në Serie A italiane, po të jemi sy edhe Napoli luan pas ditën e sotme.
ndeshjen e saj të javës së 22, ndërkohë që është ngjitur Juventusi, po ta vëmë re në kuadrin e 41 pikëve, edhe pse duhet të theksuar se Inter Milan Napoli apo dhe Atalanta ka dhe nga një ndeshje shtesë, pra Juventusi ka zhvilluar 22 ndeshje, ndërkohë që ekipet që ndodhen përpara saj për momentin kanë zhvilluar 21 të tilla. Rikthehet e fitoria Roma, Roma e Mourinhos me teknikun portugez i cili pas takimit më në fund, ndoshta edhe çuditërisht i ka thurur eloze Marash Kumbullës, pasi kujtojmë që mbrojtësi Rau tani se ai që të rrit të dodo. Mbrojtësi kombëtares ton ka qenë vazhdimisht i kritikuar nga tekniku portugez, por dje ndaj Cagliarit ka zhvilluar një ndeshje shumë të mirë, ka qenë titullar dhe në fund ka marrë edhe le ta themi ato vlerësimet e trajnerit Mourinho. Në fakt marrësh vlerësimet e Mourinhos natyrisht që nuk është pak. Aq më tepër për natyrën që ka tekniku portugez, një personalitet, personazh shumë kritik, e ka treguar edhe me lojtarë shumë herë më të mëdhenj se sa Kumbulla, që kritikat nuk i kursejnë asnjëherë, por dje për fatin e mirë të Kumbullës, por edhe të Romës, gjithçka ka shkuar shumë mirë, pavarësisht rezultatin të ngushtë 1-0 për ballë Cagliarit, që duhet theksuar është një ekip që noton në ujra të turbullta, pasi ndodhet në vendet e fundit dhe lufton pikërisht për mbijetesën. E kuptoj. Ndërkohë sa i takon në kampionatin anglez, kanë përshtypjen apo gjerman, këtë do preferojnë në këtë çast? Fillimisht kalojmë te anglezi, pasi këtë fundjavë kemi patur një ndeshje mjaft interesante mes Manchester City dhe Chelsea-t. The Citizens kanë arritur të triumfojnë edhe përballë një rivali direkt siç është Chelsea, duke i lënë ata pas tashmë me 13 pikë. Në vendin e dytë është ngjitur Liverpooli Jurgen Klopp, i cili edhe pse me disa mungesa shumë të rëndësishme si Mane apo Salah, cilët aktualisht janë impenjuar në Kupën e Afrikës, arriti të fitonte ndaj Brentford me rezultatin 3-0, por fillimisht para se ndalesha te Liverpooli doja të flisja për sfidën me City dhe Chelsea-t, një ndeshje spektakolare, dominim nga ana e Manchester City të Pep Guardiolës. Dhe në fund arriti të triumfonte me një rezultat të ngushtë 1-0 fal një Kevin De Bruyne, i cili veç ai mund ta zgjidhte një ndeshje të tillë, pasi përballë natyrisht ishte një mbrojtje. Nuk është më ai aseti i jashtëzakonshëm i merkatos De Bruyne apo e ka venduar City edhe pikërisht këtë ndeshje të thoja që duke qenë se City është shumë e vështirë, ekipe si Manchester City, Reali apo Paris Saint-Germain është shumë e vështirë që ti shkëpuzësh lojtar aq më tepër, pasi çështjet ekonomike nuk mund të diskutohen. Çdo lojtar i cili ka pretendime të larta ekonomike nuk mund t'i gjejë tjetër kund përveç se te këto tre ekipe. Dhe natyrisht edhe këto ekipe që unë përmenda nuk është se kanë nevojë për të shitur lojtar, për të krijuar le ta themi atë buxhetin dhe për të investuar në merkato. Nëse ekipe të tilla si Parisi, City apo Real kërkojnë të shesin e bëjnë vetëm diçka të tillë për t'i dhënë më tepër frymë trajnerëve, për të patur le ta themi një lirshmëri. Për të patur një lirshmëri sa i përket zgjedhjeve, pasi kur kanë ngarkesë të madhe futbollistësh, atëherë edhe trajnerët janë në një dilemë të madhe. Por e theksova që natyrisht ku ka më mirë se të jesh në një ekip që çdo vit lufton për titullin në Premier League, çdo vit le ta themi kalon në fazat finale të Champions League, dhe ku mund të ketë më mirë për De Bruyne se sa te një ekip si Manchester City, dhe kjo natyrisht bën që edhe ai të jetë le ta themi një lojtar i sigurt, aq më tepër që kohët e fundit shpesh herë mban edhe shiritin e kapitenit, është lideri i pozicionuar i këtij ekipi. Sa i takon ekipeve tjera? Atëherë, siç e theksova, Liverpooli arriti që të fitonte këtë fundjavë ndaj Brentford. United ka bërë, le ta themi, në një farë mënyrë vetvrasje, pasi ishte në avantazh 2-0 në transfert ndaj Aston Villës, por u arrit kjo dhe fal Filip Coutinhos, afrimit më të ri të Aston Villës, i cili u largua nga Barcelona i padëshiruar, por me njëherë sa po zbret në ishull, pas i rikthet në ishull duhet theksuar, me njëherë jep asist në golin e 1-2-shit të përkohshëm, e më pas arrin të shënoj vetë golin e barazimit duke i dhe një pik ekipit të Steven Gerrard, që duhet theksuar që po bërnë mirë të Aston Villa, ndoshta mund të shërbej si një trampolin shumë e mirë
pse jo që drejt të ardhme drejt rikthimit në Anfield atje ku natyrisht si ka qenë më përpara ti. Çdo lojtar i legjend. Kam shtypjen se të lësh Rangers në Skoci, një ekip me emër sa i përket Skocis, por edhe në gjithë ishullin për në Britani, por natyrisht edhe në Europë për të marrë drejtimin e Aston Villës, natyrisht që Gerrard i ka bërë llogarit mjaft mirë, paktën logjikën time. Nëse arrin të bëj mirë tek ekipi Aston Villës, të paktën të luftoj për zonën europiane dhe diçka të tillë duket se synon ishmes fushori, pasi këtë tregojnë qartë edhe afrimet që bën në merkato klubi Aston Villës. Natyrisht që mund të jetë një trampolin shumë e mirë që pse jo ndoshta me largimin e Klopp, nuk mund ta parashikojmë se kur do ndodh diçka të tillë, por me largimin e Klopp pse jo Gerrard mund të rikthehet në Anfield këtë herë për të marrë drejtimin e klubit të Liverpoolit. Për ta mbyllur me Gjermaninë dhe do të kemi skandal me kohën. Në Gjermani natyrisht Bayerni dhe Dortmundi të shkëputura. Është pak e mërzitshme historia në Gjermani, po kam përshtypjen kështu kudo, çdo stres tjetër. Për momentin duhet të jemi të kënaqur pasi diferenca mes Bayerni dhe Dortmundit është vetëm 6 pikë, ndërkohë që nëse shohim tabelën, më pas Leverkusen i vendit të tretë apo Hoffenheim i vendit të katërt janë bën një kampionat krejt tjetër, ndërkohë që janë dy vendet e para dhe pastaj është kampionati shqiptar. Pak a shumë. Pak a shumë nëse mund të bëjmë një krahasim të tillë. Natyrisht një luftë deri diku të fortë ka dhe sa i përket çështjes. Stuttgartin po e shohim. Pikërisht Stuttgarti apo dhe Wolfsburgu, ekipe që nisën, sidomos Wolfsburgu, ekip që nisi me pretendime madhore, të paktën sa i përket kur flas madhore për zonën europiane, pasi nuk mund të flasësh për shumë pretendime edhe te Dortmundi, duket se është ndaluar të flasësh për pretendime madhore çështjen titull, pasi siç e theksova Bayerni të kafshon. Bayerni është makineri dhe natyrisht jo vetëm në Gjermani, por edhe në Europë. E kuptoj, dakord Alfred, falenderoj shumë për kohën tënde sot. Faleminderit edhe juve. Ndërkohë miq të dashur, do t'ju lëm dhe sigurisht që do të jetë vizita e presidentit turk në Tiranë, kryefjale lajmeve të ditës së sotme. Unë ju lë takim nesër në 7:00 këtu në Syri Televizion, në Syri FM 89.8 MHz. Deri atëherë, puthi dhe përqafime. Paçi një ditë të mbarë.